Big Mama ndeti shumë pak në shtëpinë Big Brother, por sigurisht që vulën e vet e vendosi mirë e mirë. Bigu në Big. Big Mama te Big Brother. Pyetja ime e parë është pse nuk u futë që në fillim? Dhe e dyta, nëse je penduar për diçka që ndodhi gjatë rrugëtimit tënd në shtëpinë Big Brother. Pse nuk u futa që në fillim për shkak angazhimeve dhe punëve të mia që kisha, prandaj nuk u futa. Po mbeti pak si peng, edhe më shumë që më vjen keq pse nuk kam qenë periudhën kur ka qenë Kledi. Okay. Se nga jashtë kam patë një si, edhe pse nuk jemi njoft, për Kledin kam patë një simpati shumë të madhe. Po në ska lidhjen e vazhdojmë tani, pastaj jemi bashkë në hotel. Okej. Okay. Shënoj pak të topik. Shënoj një çik Big Mama dhe Kledi pas emisionit ja në të njëjtin hotel. E bulosa. Ne jemi prej ditës që kemi dalë jemi në një hotel. Okej, okay, super. Kjo është një nga arsyet që mund të të ketë ngelur pak pengë që si shte Kledi. Por gjatë rrugëtimit tënd që normalisht ishte, le të themi, bujshëm, edhe pse jo qëndrove shumë pak, ka ndonjë gjë që do doje ta kishe bërë ndryshe? Juve ju duket pak, po pyetem mua se si më duk ato 23 ditë, si ato si rrin aty 100 e kusur ditë, mu më nduk 23 ditë si 230 ditë. Okay. Big, mendoj që do t'isha akoma nëse nuk do dilje vetë? Në, mendoj se do t'isha. Do mendoj që do t'isha në finale. Në, e synoj e finalen. Finale? Unë e kisha fitu, mërë mendoj se kishë mbet atë njëri gjatë. E, kështu se bilen brapa. Pa brapa.